deklarimin fajtor për anderi shpërtim liga, për kryen e vepës penale falsifikimi dokumentave nga personi që ka për detyrë të kryen bashkëpunim. Për anderi shpërtim liga të dënohet përfundimisht me 4 vjet burgim. Shpëtim Gjika rrezikon të dënohet me burg për shkak të lejeve të ndërtimit. Prokuroria ka kërkuar 4 vjet burgim për kryetarin e bashkisë Vlorës, i cili akuzohet për falsifikim të dokumentave zyrtare. Sipas prokurorëve është mundur të faktohet se Shpëtim Gjika ka falsifikuar proces verbalin e KRT së bashkisë Vlorë të paktën në 2 raste. Organi i hetimit kërkoi gjithashtu që Gjikës t'i hiqet e drejta për 3 vjet, që të mos ushtrojë dhe as mos të zgjidhet në funksione publike. Kërkojm gjykatës që të caktojë për të pandehurin Shpëtim Gjika edhe të ndihmojë plotësuesi heqjen e së drejtës për të ushtruar funksione publike për një afat prej 3 vjetësh. Prokuroria ka kërkuar dhe 9 vite e 6 muaj burg për bashkëpunëtorët e Shpëtim Gjikës. Pandehura Eleni Dardhaj të dënohet përfundimisht me 3 vjet burgim. Kishte edhe nga ata vlonja të cilët u kënaqën me kërkesën e prokurorisë. Ky është Yzeddin Troga, i cili pati edhe një përplasje me mbështetësit e Gjikës në sallën e gjyqit. Zoti Gjika më ka pishur shtëpi dhe gjithçka. Jam 60 vjet rrugë. Do ndihesha mirë, jo sepse dua të shikoj njerëzit keq, po sepse të marrin atë që meriton. Dhe Gjika besoi që pavarësisht se unë jam gjykatës, unë jam një qytetar që jam dëmtuar, e kupton? Mori atë që meriton. Gjykata vendosi të shtyjë gjyqin për në datën 22 tetor, datë kur do të lexohen dhe konkluzionet e mbrojtjes.